ko që negociohet, madje është përpunuar edhe një plan i plot, edhe i detajuar, i cili, po themi, përfshin një skem proporcionale dhe, do thoja, progresive të rritjes së pagave kundrejt trafikut ajror. Është punuar në disa skenar të mundshëm të arritjes së nivelit të mëparshëm të pagave. Dhe madje, është informuar edhe mbi skenaret e nivelit trafikut, efektet financiare të shkaktuara dhe planin për të ardhmen. Por duhet kuptojmë një gjë, pandemia e çakordoi rruzullin toksor, e vendosi botën përpara sfideve të paprecedenta. Nuk kishim një sjellje normale dot, për sa kohë edhe vendet e zhvilluara u kapën papërgatitura përpara kësaj. Pra, nuk është një situatë normale, mbi të cilën disa punonjës, do thoja, sepse protagonistë të tashmë, unë kam parë disa emra mbetën për të konfirmuar, nëse rezulton e vërtet që njëri është kryeson fushatën e një deputeti, tjetëri është i afërm një deputeti tjetër. Pra, kemi një vatër të stisur nga opozita, e cila, me sa duket, e ka pasur gjithmonë një mënyrë sjellje, o shkatërimin, o pengesat, o pamundësinë për të përballur me ide, me programe, me projekte, të pa aftë për të artikuluar vizione. Shikoni thirrjet e Sali Berishës. Në vimësi, ai nuk ka ndryshuar qëndrim dhe nuk është... Mi pra, këtu jemi, shalësi këtu, po futemi prapë në konsum fushate. Do më dhënë, ju keni qëndrimet tuaja politike dhe mundoheni ta trajtoni politikisht këtë çështje, ashtu si dhe krau tjetër, pas pak duhet dëgjojmë dhe zotin Bylyk Bashi, ju shikon juve si problemin edhe në lidhje me këtë çështje. Kështu që... Nuk disë si, jo, një sekundë. Problemi mbetet atje, do më dhënë, dhe praktikisht aeroporti, pavarësisht konsumit politik tuaj dhe batu tutave politike, aeroporti mbetet i mbyllur dhe nuk e di si vazhdon kjo histori. Dhe, zoti Shalsi, vetëm diçka teknike, nëse këta kontrolor nuk rikthehe në vëndet e tyre të punës, a ka të tjerë që mund t'i zvëndsojnë, apo s'do ketë fluturime në aeroporti në Tereza? Një përgjigje Albanit, se nuk e di ku i gjeti ato etiketimet për batuta, që është shumë serioze. Jo, nuk thash, nuk ka etiketime për batuta. Shalci, thash që u futëm prapë në konsum fushate. Do më dhënë, praktikisht gjatë gjithë ditës sot kemi dëgjuar deklarata politike mbi këtë çështje. Jo, Alban, sa po dëgjove në unë një argument, po themi, financiar, sa po ju shpjegova, se ndoshta nuk e dinit as ju, mënyrën se si funksionon Alp Kontrolli, sa po ju tregova se qa po ndodhë në botë me gjithë së dijet, sa po ju folja dhe për organizatat ndërkomtare që operojnë në fushën e sigurisë aviacionit civil dhe që sinkronizojnë, japin direktiva... Dhe unë gjatë gjithë këtyre që thashë nuk ju ndëryra në momentin kër u kthyet politikisht e historia. Kjo nuk është politik, Alban, që ta mësoni, kjo nuk është politik. Ky është një fakt, unë po jap disa fakte. Po, po. Po mirë, po do thuar shfaqje ka Sali Berisha prap. Të lutem një sekond, ta marr. Zëshalsi. E kuptoj tani që unë ju tregova se sa është ul trafiku ajror, ju shpjegova se si Alp Kontrolli financohet, dakord, ndryshe nga institucionet e tjera shtetërore, ju thash se si janë prekur si motrat e saj europiane edhe në botë.